أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار Falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të plota dhe më të sinqerta siç meriton i madhi Zot falenderohet. O Zot, yn ty të lutemi na falë dhe na mëshiro ti e më i madhi falës. O Allah, o Zot, yn ty të lutemi. Na dhuro prej mirësive dhe begative tuat pa numër të ati e dhuruesi i begative. O Zot, ty të lutemi na nxjerr faqe barë në ditën që do të dalim për para teje, na nderon këtë jetë dhe jetën tjetër. Nuk ka Zot tjetër që të meritoj adhurimin përveç teje me drejt, ti je krijuesi, ti je ai i cili ke emra dhe cilësitë e bukura, ja absolut në krijimin tënd, absolut në emra dhe cilësitë, absolut dhe i vetëm dhe në adhurimin tënd. Dëshmojmë se i dashur i Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahut xhalla xhelaluhu. O Zot i ynë, në këtë ditë xhumaje dërgoj ati salavatet edhe selamet tona si më i mirë njeri, si më i madhi profet. Ati familjes ti, shokëve ti, dhe o Zot falje dhe mëshiroj të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin rrugën e tyre me devotshmëri deri në ditën e fundit, sa të ketë jetë në sipërfaqen e tokës. Amin. Këtë ditë të nderuar vëllezër dhe motra muslimane janë kthyer në përvendet dhe shtëpitë dhe banesat e tyre haxhind e shtëpisë Allahu xhelleshanhu. Delegacioni i të madhit Zot, pasi kanë kryer një nga adhurimet më të dashura tek Allahu azza wa xhel, i thirrë Allahu xhelleshanhu dhe ju përgjigjen thirrjes ti për ta përmendur, për ta lavdruar dhe për ta madhëruar emrin e Allahu xhelle xhelaluhu. Siç thot profeti alayhi salatu wassalam në hadithin e vërtetë, Vërtet është caktuar dhe është vendosur tawafi i qabës, pra rrëthullimi rrëth qabës që është adhurim specifik për këtë shtëpi të Allahu Xheleshanu. Vërtet është vendosur tawafi rrëth qabës, është vendosur dhe përcaktuar saji midis kodrës Safa dhe Merua, dhe është përcaktuar gjuajtja e gurve në Xhemarat me qëllimin për të përmendur dhe të madhëruar emrin e Allahu Xheleshanu. Madje kur përmendi i madhi Zot çështjen e kurbanit në Kur'anin famlar, walitu kebbirullaha ala ma hadakum, e tha qartë azit që juve të madhëroni Allahun xheleshanu për udhëzimin që ju ka falur. Dhe do të shikosh që në momentin që njeriu hyn në tavaf për të rrotulluar rreth shtëpisë të parë mbi sipërfaqen e tokës të Allahu xheleshanu, pra rreth faltores parë Qabes, në momentin që njeriu bën me shenjë për ngurin, në gurin e zipra që është tek cepi i qabës që fillon tavafi, thot Allahu Ekber, Allahu është më i madhi. Dhe gjithë kohës përmend dhe lavdron Allahun xheleshanuhu. Madje edhe në momentin që pren kurbanin thot Bismillah, Allahu Ekber, Allahu është më i madhi, me emrin Allahut, Allahu është më i madhi. Madje edhe kur gjuan gurët tek xhemaratet, që është një ritual që e bëjnë haxhin për disa ditë rresht, edhe aty sa herë që gjuan një gurë që dëgjuaj pra shejtanin e mallkuar, siç ju shfaq Ibrahimit alayhis salam dhe e goditi,
sepse donte ta pengonte nga nënshtrimi dhe nga bindja ndaj urdhrit Allahu xhaleshanuhu, thuhet Allahu Akbar, Allahu është më i madhi. Në çdo ritual, në çdo lëvizje, në çdo frymarrje e madhrojnë Allahun xhelle xhelaluhu, emrin e tij e lartësojnë me përgjërim dhe me përuljen e zemrës dhe të shpirtit. Ju përgjigjen thirrjes së Allahu xhaleshanuhu haxhin për t'i kërkuar falje Allahu Gjeleshanu dhe për t'ju penduar për dë gjithë mëkatet dhe dë gjithë gjunahet dhe të shkuar në tyre që Zotit i fali me shpresën e madhe që të kthehen në përbanesat e tyre me faljen dhe amnistin hynore, që të kthehen si ditën që i ka lindur nëna e tyre pa mëkatet pastër. Prandaj profeti alayhi salatu wassalam thot, haxhi i fshin të tëra mëkatet, ndërsa haxhi i pranuar thot në një hadith tjetër, ndërsa në një hadith tjetër thot haxhi i pranuar nuk ka shpërblim për te tek Allahu xhaleshanuhu përveç xhenetit, përveç parajsës. Haxhi është lidhje e fortë me Allahun xhaleshanuhu, në cilën robi mund të forcojë relatat dhe raportet me Zotin e tij. Prandaj vetmi që mërzitet që dikush të shkojnë haxh, ose kur momentin që besimtarët shkojnë për të kryer ritualin dhe obligimin e haxhit, është ai pra iblisi lanetullahi alaihi, sepse nuk don që Allahu xhaleshanu t'i fali dhe t'i mëshirojë. Nuk mund ta shohë dot pra se si Allahu xhaleshanu me mëshirën e tij përfshin çdo gabimtar dhe çdo mëkatar i cili shkon me zemër pra me sinqeritet dhe me përgjërim për të fituar faljen edhe mëshirën hynore. Allahu xhaleshanu thot në Kur'anin famlart: "Wa adhin fin nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum." I thot Ibrahimit alayhi salam, jepe kushtrimin pra dhe jepe thirrjen tek njerëzit që të vinë edhe të kryejnë haxhin me lejen e Allahut xhaleshanuhu, me çdo mjet, qoftë edhe në këmbë, nga të gjithë rrugët dhe nga të gjithë viset, le të vinë pra për në shtëpinë e Allahut xhaleshanuhu, që ato të jenë dëshmitar pra të prezantojnë mirësitë edhe dobitë të cilat atyre pra ju bëjnë shumë dobi edhe kanë shumë përfitim prej tyre. Në momentin që ky ajet e tha Allahu xhaleshanuhu, shumë prej dietarëve të shpjegimit Kuranit thanë ghufira lahum wa rabbil kabe, i fali Allahu xhaleshanu se e mira dobi dhe e mira përfitim dhe i miri përfitimi i parë është falja Allahu xhaleshanu, pastaj vinë të gjithë të tjerat me radhë. Ndërsa në ajetin tjetër ku shejtani ju betua Allahu xhaleshanu dhe i tha la aq'udanna lahum sirataka almustaqim, o Zot, unë do t'i qëndroj atyre për para rrugës tënde të drejtë, do t'i qëndroj për balë rrugës tënde të drejtë, që të devijoj pra t'i shmangat nga rruga e drejtë. E ka fjallën për besimtarët, disa nga komentuesit e Kuranit thanë, e ka fjallën pra Allahu xhaleshanu në këta jetë, se shejtani qëndron për para rrugës haxhit, që t'ja shmangi dikujt për jush t'ja bëjt vështirë, t'ja bëjt pamundur, t'ja bëj ati pra diçka që duhet lesh shumë gjona dhe prishen punët e tjera po të shkosh, sepse don shejtani që mos të të falje Allahu xhaleshanu dhe mos fitosh faljen edhe mirësin e Allahu xhaleshanu me anë të haxhit. Prandaj do dëgjesh që të gjithë besimtarët përmallohen për haxhin, përmallohen për Qabën e nderuar, përmallohen për vendet e shenjta dhe për gjurmët që ato lejnë në shpirtin e besimtarve. Ishte vetë profeti alayhi salatu wassalam, i cili në momentin që ju dha rasti që të kryej haxhin, ai në çdo moment pra përkujtonte profetët e tij përpara tij, dhe në çdo moment prekej edhe e shihnin herë sahabët, shokët e tij duke lotuar dhe duke qarë pra për Allahun xhaleshanu, veti dërguari Allahut. Dhe në një moment, si transmetohet në hadith, i ka pyetur sahabët, i ka thënë si quhet kjo lugin këtu kur po kalonin pra në ato vendet shenjta dhe në ato vendet duke kryer ritualet e haxhit. I thonë kjo është lugina filan, Wadi Lezrak.
i thot, wallah, i thot, sikur shof profetin Musa, alayhi salam, vllain tim profetin Musa, hipur mbi deve, dhe ai i thot, madhron Allahu xheleshanu duke shku, pra duke kry ritualet e haxhit. Dhe vazhdon rruga edhe më tej akoma dhe i thot, po kjo qafa këtu ku kthehen njerëzit, si quhet? I thon, kjo quhet filan vend pra. I thot profeti alayhi salatu wassalam, për Zotin thot, sikur e shof përpara meje profetin Yunus, vllajin tim Yunusin alayhi salam, duke bërë lebejk Allahumma lebejk, ty të jemi përgjigjo Zot, thirrjes tënde jemi përgjigjo Allah, thirrjes tënde jemi përgjigjur o Allah. Që në kohën kur profeti Ibrahim, profeti i madh Ibrahim alayhi salam, edhe kushtrimin edhe thirrje njerëzit për të kryer haxhin në çdo vit, gjithmonë zemrat edhe shpirtrat e besimtarve anojnë nga qabja e nderuar për të kryer këtë ritual edhe këtë adhurim të madh. Asnjë vit nuk ndodh pra që të pushoj ky adhurim, vetëm se shtohen edhe shtohen besimtarët, shtohen shpirtrat edhe zemrat e atyre cilët pra duan faljen edhe mëshirën e Allahut xheleshanuhu, dhe shkojnë me përgjerim, me përulje, dhe i kërkojnë Zotit falje edhe mëshirë. Një lutje shumë e bukur dhe shumë e fort e Ibrahimit alayhis salam, që ka gjetur përgjigje tek Allahu xheleshanuhu. Rabbena faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim, o Zoti yn, bëj që zemrat e njerëzve të anojnë pra nga qabja dhe nga familja ime që unë e lash pran kët vend i cili është vend i thatë edhe pa fryte. O Zot, bëj zemrat e njerëzve që të anojnë pra nga ky vend i begat. Imagjino vllajim edhe motra ime se si për shekuj me radh, madje për mi vjeçare dhe para kohës profetit Muhammed alayhi salatu wassalam, njerëzit nga kombësi të ndryshme, nga fise të ndryshme, tufa tufa dhe grupe të ndryshme të mëdhaja dhe të vogla, që nisen nga të gjitha anët dhe viset e botës për të shkuar në një pikë të vetme, pra që është qabja e nderuar, për çfarë? Për të fituar faljen edhe mëshirën e Allahut, miliarda, miliona e miliarda njerëz pra që i përgjerohen Allahut xheleshanuhu në të gjitha kohërat dhe në gjitha shekujt. Në momentin e parë që njeriu e shikon qabën, befasohet nga madhështia e saj, ka një madhështi që ja ka falë Allahu xheleshanuhu. Befasohet dhe madhështia e qabës ja pushton të gjithë trupin e tij, të gjithë qenjen e tij, me të gjithë pra nga koka deri te këmbët, të gjithë gjymtyrët, dhe me njëherë preket zemra edhe shpirti pra për këtë gjë të madhe të cilën e ka prit, që të shkojë në shpinë e partë Allahu xheleshanuhu, aty ku një namaz është barabart me 100.000 namaze në xhami të tjera, të thjeshtra pa përveç vendeve të shenjta. Atëherë futesh në qabën e begat, në qabën e nderuar, dhe pushtohesh nga ndjenja e madhështisë saj, për ulesh edhe përgjerohesh duke të vetja shumë i vogël për para Allahu xhelle xhelalu në këtë shpit madhe ku vinë njerëzit nga vise edhe nga vendet ndryshme. Dhe në momentin që e shikon qabën dhe kujton hadithin e profetit alayhi salatu wassalam, që qabja është me të vërtet e habbu biqa'il ardi ila Allah, është vendi më i dashur si përfaqen e tokës tek Allahu xhelleshanuhu, kjo ta shton edhe më tepër dashurin për të, kjo ta shton edhe më tepër madhërimin për të, kjo ta shton më tepër edhe respektin edhe ndjenjen pra e përkushtimit në këtë xhami të madhe. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim, e përmendi Allahu xheleshanuhu në Kur'anin famlar dhe tha, në te ka ajete të qarta, ka fakte të qarta, prej tyre është edhe maqami Ibrahimi pra, prej tyre është edhe guri i zi, prej tyre ka pra shumë e shumë zhburimi i ujit zemzemit, ka shumë fakte dhe ka shumë argumente pra cilat i ka lënë Allahu xheleshanuhu në këtë shtëpi të parë të adhurimit pra të Allahu xheleshanuhu. Pushtohesh nga një madhështi e zemra dhe shpirti dridhet, e si që transmitohet në momentin që e shef qabën për herë të parë në jetën tënde, nëse do t'i lutesh Allahu xheleshanuhu me një lutje, pa tjetër që Zoti xheleshanuhu ka për ta dhënë atë lutje, pra do t'a pranoj duan. E shef qabën dhe nuk ngopesh duke e parë, nuk të ngopet shpirti duke e parë, hynë në tavaf dhe mund t'jesh njeriu me i lodhë dhe me i raskapit. E ata cilët e kanë provu, ata mund t'jenë dëshmitar të mirë të asaj që po them.
në momentin që futesh në tavaf, të duket vetja shumë i lehtë. Të duket vetja pra, sikur je duke hecë edhe je peshë lehtë. Edhe ata cilët janë të rëndë peshën e tyre, e thonin dhe e dëshmonin vetë, wallahi, kemi hyrë, pra kemi qenë shumë të lodhë në tavaf dhe sikur nuk e nim fare, sikur nuk ishim duke hecë në tokë, nga ndjenja, edhe nga mirësia, edhe nga pushtimi i mëshirës që t'jep ky lloj adhurimi pra rreth Qabes së nderuar. Dhe një veçori tjetër është se kur futesh në Qabe, vllajim, ti mund ta kesh për herë të parë. Motra ime, ti mund të jesh pra i huin ato vende. Por se vallaj, kur futesh në Qabe, duket vetja sikur je i shtëpis. Nuk duket vetja kur sikur je i huaj. Inshallah e lus Allahun xhelleshanu që t'ja bëj mbar gjithë secilit që të shkojnë ato vende të begata dhe ta ndjej mirësinë edhe mëshirën e Allahut xhelleshanu, edhe Zoti t'ja pranoj lutjet, adhurimet edhe duat. Pin ujin e Zemzemit, në çdo moment mund të pish ujin e Zemzemit. E bën lutje dhe me të pir ujin e Zemzemit lutjet e tuaja inshallah pranohen tek Allahu xhellaluhu. E lut Zotin të na falë dhe të na mëshiroj. Amin. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil amin nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Vlezër të nderuar dhe motra muslimane, imagjino, ne drejtohemi të gjithë muslimanët e botës, drejtohen nga Qabja kur falen, është drejtimi detyruar pra, është kushti i namazit që kur të falesh drejtohesh nga Qabja. Të gjithë kush janë nga të gjithë anët e botës kanë vetëm një pikë referimi në namazin e tyre dhe ajo është Qabja e nderuar. Në momentin që ti falesh nga Shqipëria ose falesh nga një vend tjetër, dhe ka raste që ti ndjen namazin edhe ndjehesh pra i begatuar namazin tënd, edhe don që mos mbaroj namazin dhe ndjen një përkushtim edhe ndjen mirësinë e Allahut xhaleshanu. Imagjino vllajim si mund të jetë namazi jot aty afër duke e pa me sy Qabën e nderuar. Imagjino se çfarë ndjenjash mund ta pushtojnë njerëzit në atë vend begat ku namazi ka vlera të veçanta, për siç e ka pas përmendur profeti alayhi salatu wassalam. Dhe ndërmjet të gjithë ditëve të haxhit është një ditë e cila është ditë shumë e madhe, për cilën profeti alayhi salatu wassalam thot: dita më e mirë në cilën lindet dhe perëndon dielli është dita e Arafatit. Është dita e Arafatit, ditë në cilën besimtarët haxhin pra shkojnë për në kodrën e Arafatit dhe në vendin që quhet Arafat. Dhe aty i luten Allahut xhaleshanu, madhrojnë Zotin. Aty ato i drejtohen Allahut xhaleshanu me thjeshtësinë e shpirtit edhe të zemrës, me rrobat e Hiramit, larg petkut dynjas. Aty ato i parashtrojnë hallet edhe problemet e tyre krijuesit tyre Allahu xhellaluhu. E si thot profeti alayhi salatu wassalam, në këtë ditë që është mbushur me dhikër, me lutje, me përgjerim, me lotë dhe me trishtim, dhe është e mbushur me pendim dhe me njerëz cilët i zotojnë Allahu xhellaluhu se o Zot, do ta lejmë të keqen edhe nuk do të kthehemi më tek ajo. Ditë bese në cilën besimtarët i japin besën Allahu xhaleshanu se do të ndahen nga shejtani i mallkuar dhe do të bëhen pjesë e grupit të shpëtuar dhe grupit që janë me palën e Allahu xhaleshanu. Atëherë vllajim, në këtë ditë thot profeti alayhi salatu wassalam, Allahu afrohet mbi banorët e Arafatit. Allahu xhaleshanu afrohet mbi banorët e Arafatit ndryshe nga çdo ditë tjetër. E ti e duke bo lutje dhe e duke bo dua dhe ndjen pra dhe mendon me vetën tënde se Allahu xhaleshanu është shumë pranë teje, duke dëgju lutjet edhe duke dëgju pra ato pendimet edhe kërkimin e faljes që ti i çon me sinqeritet nga shpirti jot. E në këtë moment Allahu xhaleshanu hu për të gjithë banorët e Arafatit, siç thot profeti alayhi salatu wassalam, krenohet para engjujve ti dhe i thot: engjujt e mi, shikoni robët e mi si kanë ardhur nga çdo anë, nga çdo fis, nga çdo kombësi. Kanë ardhur këtu vetëm me rrobat e Hiramit, janë pra ashtu duke lënë të gjithë punët, të gjithë familjet, të gjitha hallet e tyre dhe prekupimet vetëm për t'ju përgjigjë thirrjes Allahu xhaleshanu. Jeni dëshmitar se i madhi Zoti ka fal ata të gjithë sot. Imagjinoni ç'ditë e madhe është dita e Arafatit, sa që i vetmi i cili trishtohet më tepër mbi ditën e Arafatit kush është? Është armiku i përbetuar i njeriu, është iblisi lanetullahi alej, është shejtani. 20 vjet
30 vjet, 70 vjet, është mundu me e qu armikun e ti njeriun pra të birin Ademit në humbje. Imagino, është duke e qu në buzë grëminës. Dhe fërkot durët edhe është shumë i knaj që të binë grëmin, që të vdesi, t'ja japi shpirtin Allahu Gjeleshanu me mëkate, me gjunafe. E në momentin që njeriu shko në Arafat, Allahu Gjeleshanu i falë mëkatet ati, ato mëkate që nuk ka mendu në i herë, pra se i ka vepru ose i ka harrua dhe gjitha për cilat i kërkon falje njeriu Allahu Gjeleshanu. Imaginoni si që thonë njerëzit e dishëm, transmetohet se prej mëkateve më të mëdha është që njeriu të mendoj se ka ndo një mëkat i cili nuk falet ditën e Arafatit. Prandaj kanë thënë, ka disa mëkate cilat nuk i falë vetëm se qëndrimin Arafat. Imaginoni çfarë mëshiret madhe ka Allahu Gjeleshanu në ditën Arafatit për banorët Arafatit cilët ju kanë përgjigj thirrjes Allahu Gjelle Gjelalu dhe kanë shku pra me përgjerim dhe nënshtrim ndaj Zotit Gjithësisë. Prandaj armiku i njeriu trishtohet shumë se i gjithë mundi që ka bërë, gjithë puna që ka përgatitur, gjithë skemat që ka thur ndaj njeriu, pra gjithë përçarjet, gjithë ato gjunafet edhe mëkatet, gjithë ato gjërat e shëmtuara dhe të zeza që e ka shtyr njeriu me i vepru, erdhi momenti që njeriu rregullohet me Zotin e tij, me Allahun Xheleshanu, e Zoti i fal pra besimtarët të gjithë me mëshirën e tij dhe i përfshin. Profeti alayhi salatu wasalam kur ka qenë në Arafat i thot Bilalit muezinit ti, o Bilal, thirri njerëzit që të dëgjojnë, thirri njerëzit që të dëgjojnë dhe kanë dëgjuar, të gjithë njerëzit kanë mbajt vesh. Dhe i thot profeti alayhi salatu wasalam, o njerëz, sapo më erdhi Xhibrili alayhi salam, kryeengjëlli Xhibril më përcolli selamet prej Allahut xhaleshanuhu. Dhe o njerëz, Allahu Gjeleshanu thot se i ka falë të gjitha ta cilët janë prezentu në Arafat. Imaginoni gëzimin, përmallimin edhe përlotjen e njerëzve në momentin që i vjen lajmi nga Allahu Gjeleshanu tek profeti alayhi salatu wassalam, sa ato janë të falur dhe Allahu Gjeleshanu është i kënaqur me ta. Imaginoni sa shumë që kënaqet zemra si kur ta di se e ka falë Allahu Gjeleshanu. Atëherë Umeri radiallahu anhu i thot, ja Resul Allah, pas i kishtë rënë gjunjë pra nga kjo mirësie madhe dhe u prek shumë, a më zvalë kjo është vetëm për ne që jemi këtu sot bashkë me ty e i dërguar e Allahut, apo është për të gjithë besimtarët që do vinë pra, edhe në kohët që do të vinë, që do të paraqite në këtë vend pra dhe do të vinë në këtë vend, në kodrën Arafatit. I thot profeti alayhi salatu wasalam, kjo është për të gjithë ata cilët do të vinë pra për të kryer haxhin, do të vinë edhe do të qëndrojnë në Arafat siç kemi qëndruar edhe neve. I thot Omeri radiallahu anhu, kethura khairullahi wa tab, me të vërtet sa e mirë edhe sa e madhe është mëshira edhe mirësia e Allahut xhalle xjalaluhu. Prandaj profeti alayhi salatu wasalam thot, el haxhu arafa, haxhi është dita e Arafatit. Nëse arrin ditën e Arafatit, kjo arrit haxhin. Nëse sa arrin ditën e Arafatit, nuk e ke arrit haxhin. Kjo është për nga çështja kohore, po është për nga çështja e përjetimit dhe për nga çështja e madhështisë të pozicionit pra edhe të vendit që ka pra edhe të gjitha atyre veprimeve që bëhen në Arafat. E të mendosh vllai im edhe motra ime në momentin që je duke ju lut Allahu xhaleshanuhu, të ngresh kokën edhe të shohësh miliona njerëz, të cilët qëndrojnë bashkë me ty, dikush në këmbë, dikush ulur, duke u përlotë dhe duke ju lut Allahu xhalle xjalaluhu, të madhrishmit Zot, e gjithë secili prej tyre vjen nga një kompsi tjetër, vjen nga halle dhe probleme tjera. Gjithë secili ka dhjetra e dhjetra çështje për të mbyllë me Zotin e tij. Gjithë secili parashtron Allahu xhalle xjalaluhu hallet edhe problemet e tij dhe i kërkon falje dhe mëshirë. E i madhi Zot në të njëjtën kohë siç ngjiten miliona e miliona lutje, i përfshin me mëshirën e ti i madhërishme Allahu Gjelle Gjelaluhu. Kjo është ajo e cila t'jep edhe më shumë shpres. Kjo është ajo e cila të bënd kuptosh se sa i mirë është Allahu Gjeleshanu me ty edhe me digjith besimtarët edhe besimtarët, dhe të kuptosh se sa nevoj kemi ne për faljen edhe mëshirën e të madhit Zot Allahu Gjeleshanu. Haxhi falë mëkatet, përfshin edhe varfrin. Allahu Gjeleshanu, kur e qeli surën Hajj, është një surë me këtë emër, surja Hajj. Kur e qeli surën Hajj, nuk filloj me ritualet e Hajjit,
por e filloj, ja e juhen nasu të ku rabbekum, o ju njerës friksoju një zotit tuj, inë zelzelet e saati shej unë adhim, me të vërtet shafitja dhe tronditja e ditës gjykimit është gjë madhështore. Je u me të raune hatë dhe helu kullu murdiatin amma ardat, ditën që do të shofësh se çdo nën e cila kanë gjithë fëmijën e saj, do të lej pra fëmijën që kanë gjithë, dhe çdo nën që është shtatzën pra do të nxjerrë dhe do të abortoj shtatzënin e saj. O të rënë nase sukara, o ma humbi sukara, e do t'i shofësh njerëzit si dehur, po na dit nuk janë dehur, por se kush është qështja, pse janë si dehur, o la kin në adhab Allah i shedid, por se dënimi Allah u gjeleshanu na dit do t'jetë shumë i madhë, do t'jetë shumë i ashpër edhe shumë i dhemshëm. Pra ndaj vlajim, imagino sa bukur e filloj Zoti surën haqë, dhe filloj pasaj ma adhurimin e Zotit vetëm, dhe filloj pasaj dhe tregoj se çdo gjë që ka në qiell edhe në tokë adhuron vetëm Allahun dhe madhuron vetëm Allahun xhelleshanuhu. Pra ndaj mos t'i shkojnë mendje kujt që t'adhuroj dikë tjetër përveç të madhit Zot, Allahu xhelle xhelaluhu, ati që furnizon, ati që pranon pendimin, ati që fale dhe mshiron, ati që kujdeset, ati që kryon, ati pra që i atribohet çdo gjë që ka ai dhe askush tjetër përveç ti. Asgjë nuk është e barabart me të, asgjë nuk është e ngjashme me të, as nuk është i lindur dhe as ka lindur kënd. Të gjithë krijesat kanë nevojë për të, ai s'ka nevojë për askënd. Ky është Allahu xhelle xhelaluhu, pra Zoti i faljes edhe i mëshirës. Prandaj tha Zoti në Kur'anin famlart, nuk do të arrinë tek Allahu xheleshanuhu as gjaku i kurbanit dhe as mishi i kurbanit. Nuk ka nevojë Allahu xheleshanu për mishë dhe për gjak kurbani, por se devoçmëria që fitohet nga këto vepra prej zemrës edhe prej shpirtit tuj. Nëse haxhi nuk të fal devoçmëri, atëherë vllai im, për çfarë je duke bë? Nëse kurbani nuk të fal devoçmëri, për çfarë je duke bë? Nëse namazi nuk të fal devoçmëri, nuk ta buz, nuk ta zbut zemrën edhe shpirtin, për çfarë je duke bë? Nëse ty pra veprat leximi i Kuranit nuk të afron me Allahun dhe nuk largon nga shejtani, për çfarë je duke bë? Atëherë vllai im, shpirti i veprave është devoçmëria dhe atë kërkon Allahu xhelleshanu prej nesh. E lusë të madhin Zot që haxhive t'ja pranoj haxhin nga e gjithë bota islame. E lusë Allahun xhelle xhelalu që duat edhe lutjet e tyre t'jenë pranuara. E lusë Allahun xhelle xhelalu që t'i rregulloj punët, të hallet edhe problemet tona. E lusë Allahun xhelleshanu t'na rregulloj këtë jetë dhe jetën tjetër me të vërtetë në dorën e Tij është gjithçka. Ai është i plot fuqishëm për gjithçka. Çështja e tij është vetëm kun feje kun, vetëm dy shkronja bëhu dhe ajo bëhet. E Allahu xhelle xhelaluhu nuk ka nevojë për askënd, ne kemi shumë nevojë për të. O Zoti ynë, na fal, ne fali prindit tan, fali të gjithë besimtarët dhe besimtaret. Amin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. Zoti nderoft. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.